Ndryshimet klimaterike dhe sfidat mjedisore kanë qenë fokusi I diskutimeve në konferencën parlamentare të nivelit të lartë në Francë, ku mori pjesë edhe kreu I kuvendit Ilir Meta. Meta theksoi se Shqipëria I mbështet fort qëllimet e përbashkëta për mbrojtjen e mjedisit, ndërsa po punon për të reduktuar dioksidin e karbonit me 11.5% deri në vitin 2030. Gjatë diskutimit, pjesëmarrësit ndanë bindjen se duhen gjetur pistat e një aksioni të përbashkët për të përballur më mirë me këto sfida dhe rënë dakord se bashkëpunimin ndërparlamentar duhet intensifikuar.